Vado. Profesor Osmani, të hënën përballë Dinamos, një skuadër që javën e fundit ka arritje të ndjeshme, por Vllaznia ka detyrë të rikthehet tek fitoria. Po, ekipi Dinamos në kohën e fundit tregon rezultate të mira, lojë të bukur. Ka individ të cilët janë taft të zgjedhin situata të vesh, kështu që puna jonë është të ndalim këtë seri që ka edhe mendoj se të gatshëm jemi për lojën me Dinamo. Një ndalesë e vogël ajo ndër Erzenit për të marrë frymën pas një. Po, ne sigurisht se ke kemi analizuar lojën me Erzenin edhe nuk kemi luajtur ndoshta edhe aq keq, por na ka munguar realizimi, kemi krijuar disa raste 100%. Kemi qarkulluar topin mirë. Po, ishin disa mungesa që jemi munduar gjatë javës ti premesojmë. Ashtu që mendoj që nuk do shfaqet negativisht ky rezultati sepse kemi edhe një rast, do të thonë loja ditë është. Realisht jeni shprehur pak sa i pak kënaqur me skuadrën. Do mos për pjesën e dytë, janë eliminuar ato defektet që ju i keni kritikuar? Po, va kam thënë edhe lojtarëve ato mungesa. Jo, ndoshta momenti ishte ku ne reagova ashtu, sepse thashmë përgjësi ne luajtëm mirë, nuk ishte ndoshta edhe vend për atë dëshpërim, edhe pse u humb loja, çdo humbje pranohet negativisht, por prapë përsëris na pret loja ditë ku gjasa të jesën, rezultati është aktiv, edhe pse një gol kemi mungesë. Prove të dishtë t'i knaqë me një pikë në këtë ndeshje. Po, situata si është, po, gjithdo herë përsëris për të marrë një rezultat pozitiv, du t'jene të optimist, du t'jene të gaqëm në lojen, në insistimin e lojes që kemi tregu deri tash, edhe sigurisht se Vllaznia prapse prap shkon të fitoje ndeshje. Gjithsesi, gara po bëhet më e fortë për katërshën e parë. Farda Dinamos që është rritur, tashmë Tirana është jashtë, po kërkon edhe Korça, edhe Laçi. E ndjeni këtë presionin e pjesëmarrjes të më shumë se katër skuadrave rivale? Po, jo, ne kemi ditë që me kalimin e lojave, kampionatit, se disa ekipat janë aty për katër vendet e para. Një ndër ato është edhe Dinamo, janë ndoshta konkurent direkt në këtë moment për vendet e katërta. Ashtu që ne duhet të shikojmë tash lojën me Dinamon, përgatitena për çdo lojë edhe presioni, ne duhet të mësohena me presion. Çdo ekip sigurisht se ka ato presionet për objektivat e veta. Me rikthehet edhe Bosnjaku, një dhimbje kokë më shumë për ju për të përgatitur formacionin e kësaj ndeshje. Jo, nuk është dhimbja ajo, po është diçka pozitive. Pozitivin e mirë, Pa, qartë. po, është diçka pozitive. Nuk kemi vendosë ende a do të me çfarë formacioni do të luajmë, por ndryshime do të ketë shumë pak. Luhë të hënën një ditë dhe një orë ndoshta jo shumë i përshtatshëm për tifozërinë shkodrane për të udhëtuar jashtë shkodrës. Një termin i përshtatëm. Ja, luhët një ditë hënë kur tifozëria shkodrane mund të jetë angazhuar edhe me punët e tyre dhe mund të ketë Po, mungesë tash e me kuptova. pak tifozësh. Po. E ndjeni ndoshta nuk do të keni atë mbështetjen e durë? Po, mendoj se ndoshta termini jo i përshtatshëm për të luajtur futboll, por s'kemi çka të bëjmë. Shpresojmë që ato tifoz që do të vinë, sepse edhe në lojat tjera ne kemi
Ndër një lojë kemi pas pak tifoz, por kanë qenë të flakt, kanë qenë me të vërtet në ndim, edhe pse kanë qenë në numër të vogël. Dhe Erzeni mungoj Hakaj, do t'jeti gatshëm për nesër? Po, Hakaj do t'jeti gatshëm. Një pik me shumë për skuadrën, një mbështetje me shumë Hakaj, rikthimi Hakaj? Sigurisht, sigurisht se po, dihen kualitetet e Hakajt. Edhe unë shoh një ndër arsyet pse humbëm atë lojë ishte edhe mungesa e Hakajt. Suksese për zonë. Sukses, faleminderit.